akoma jemi në një fazë në të cilën nxënësit nuk e kanë vendosur përfundimisht zgjedhjet me kurrikulën e re, por që pretendojmë që mund të ketë lëndë që mund ta konkurrojnë. Shumica e nxënësve për shembull mund të zgjedhin gjuhët e huaja që i kanë prioritet. Kam bërë arte 3 vitet që kam studiuar tek Sami Frashëri, që ka qenë një për lëndëve që neve, si të themi, përdornim termin relaksuese, sepse është dhe një lëndë ku ti mund të qetësohesh, nuk e të bësh as shifra, as llogaridhe, as formula, po ku diun se çfarë. Kam filluar që e vogël me pjesë teatrale në shkollën fillore, por aty ku mora, le të themi, një farë zhvillimi ka qenë gjimnazi. Unë jam ish gjimnaziste e shkollës Sami Frashëri. Vjet kam marrë çmimin si aktoreja më e mirë, duke luajtur në teatrin tek Artet, tek Black Boxi, me pjesën Jo të gjitha i du të vinë për të vjetur. Unë merrem me pikturë, jam bashkë koordinator i grupit pikturës që ka 3 vite që ekziston si grup në Sami dhe ka kryer shumë aktivitete. Ne kemi pasur dhe nismën të pikturojmë shkollë, që nëse ju më vonë do e shikoni është muri që është pikturuar nga mua dhe në palestër. Bëra një pjesë teatrale. Aty ishte nxitja e parë që mua pëlqeu dhe pastaj bëra një film me metrazh shkurtër dhe aty, domethënë, mora atë zjarrin, mundi zjarri për brenda për të vazhduar akoma më shumë dhe kemi vënë në zbatim 3 vitet e gjimnazit. Po studioni fovizmin, që është ndoshta piktura, si me thënë, pak e shëmtuar, ku unë zbulova që ekzistonte ky rrymë dhe u interesova për të parë nëse mua më pëlqen fovizmi, pra më pëlqen të shikoj piktura të cilat nuk janë të bukura nga pamja e jashtme, por kanë një kuptim shumë të bukur, dhe kjo më bëri që zbuloj edhe më shumë për rrymat e tjera si ekzistencializmi, realizmi e të tjerë. Po bëjmë 2 vjet me futjen e kurrikulës së re, që ka pasur një ndryshim. Në shkollën tonë nuk është përzgjedhur historia e artit, por me qëllim për të lënë në klasën e 12, që në klasën e 12 nxënësit gjatë 4 herëve në javë mund të zhvillojnë lëndën e historisë së artit, por sipas prirjeve dhe dëshirës së tyre. Spontanitet me orientim. Çfarë duhet të them me këtë, që sigurisht gjërat e mia bëhen spontanisht, por është mirë që të kesh një bazë dhe, si mund të them, një farë kurrikule apo plani që ti duhet ta ndjekësh. Tek prindërit bazohesh diçka nëse ato të mbështesin në këtë gjë, sepse ka dhe prindër që mund të, sepse tani synohet më shumë infermieria apo gjëra avokat, drejtësi, nuk e di. Dhe arti është lënë pak më një anë, përderisa nuk është edhe shumë i zhvilluar këtu në Shqipëri, kështu që nuk është thjesht faji jon, por ka shumë rol të rëndësishëm. Ndoshta me një peshë jo shumë të madhe, por ama të jetë aty, kështu që nxënësit ta kenë në dorën e vet të zgjedhin ta mësojnë apo të mos ta mësojnë dhe të jenë të informuar. Të jetë e institucionalizuar, të jetë libër, jo në sensin që diçka që duhet mësuar në rutinën e përditshme, në orarin e studimit të çdo kujt, ama thjesht dëgjimi i fjalës nga mësuesi apo shfletimi i librave që lidhen me artin, komentimi i pikturave, ballafaqimi i shumë mendimeve të nxënësve të klasës është esencial. Duke njohur se sa bulli janë nxënësit, kaca që janë kaca jo, por jo të gjithë e vlerësojnë këtë pjesë, edhe në qoftë se dikush do ta bënte këtë zgjedhje, dihet që ai do ishte shumë i refuzuar nga shoqëria, duke njohur shoqërinë tonë, gjithmonë. Mirëmbrëma të gjithë ju shikues të emisionit tonë kulturor Arkapia. Shqipëria është vendi 3 milion banorësh, ku 28% e popullatës përbëhet nga të rinj, nën moshën 18 vjeç. Ata janë fokusi ynë për sonte. Janë fokusi ynë për sa i përket studimit të arteve, të historisë të arteve në shkollat e mesme. Një lëndë e cila prej 2 vitesh është hequr, është bërë një lëndë me zgjedhje në këto shkolla, pasi ishte një lëndë në programin bërtham. Ajo që na rezulton tani pas 2 vitesh është që edhe pse ekziston si një lëndë me zgjedhje, historia e arteve, ajo nuk zgjidhet nga nxënësit. Ne ndoqëm dhe nga intervistat e përgatitura në shkollën Sami Frashëri në Tiranë, kryesisht, që vetë nxënësit janë kundër këtij vendimi. Të ftuarit tanë për sonte janë autor tekstesh për artet, janë studiues të historisë së arteve, janë aktor, janë mësimdhënës gjithashtu, Romir Zalla, aktor, edhe një nga autorët e historisë së arteve ose e tekstit artet, Olsen Gripshi, artist, historian arti, gjithashtu me një përvojë në mësimdhënie. Suzana Varvarica, historiane artit, me një tekst për shkollat e mesme në proces. Unë mora shkas për ta organizuar këtë emision nga një tekst që Olseni ka shkruar disa muaj më përpara, po thash lajmi i keq sot që marrim, është që artet janë jo vetëm të konkurrueshëm, po edhe të sfiduar, totalisht të sfiduar në këtë histori. Atëherë, spari, kur ngrej këtë shqetësim nuk e ngrej thjesht për komunitetin e artistëve, aspak.
është një lëndë e cila i përket të gjithë brezave. Dhe si atill, bashkarisht duhet ngrejmë zërin që kjo lëndë mundësisht të rishikohet dhe të vendoset përsëri në kurrikulum bërtham të gjimnazeve shqiptare. Dhe jo vetëm si një lëndë e vendosur në formën e një aneksi, siç ka ndodhur deri më tani dhe deri tani që është azjesuar thuajse tërësisht, por një lëndë dinjitoze, një lëndë e cila meriton vërtet të studiohet sepse përgatit brezat. Dekord. Romir, mund të jepni përvojën tuaj në hartimin e këtij teksti të parë? A keni parë ju një vullnet politik në atë kohë, që Artet të futeshin në shkolla dhe mbi çfarë premise? Ditët e para kur unë pata si thua ftesën që t'isha bashkautor i këtij libri. Për kapitullin e teatrit? Kapitullin e teatrit, sepse libri për djenit të publikut që në ndjek ka 4 kapitull, ka kapitullin e artit pamor, të muzikës, të kërcimit dhe të teatrit. Edhe estetikës? Sigurisht, pa estetika është më shumë intro, është si intro, ka vetëm një mësim, si thua, një 2-3 mësime që e tillë. U gëzova shumë, sepse më në fund thash që ka dikush në Ministritë të Arsimit që e ka menduar që në shkollat e mesme, pra klasa e 10, klasa e 11, klasa e 12 e kështu me radhë, nxënësit do t'ju vjet përpara kjo lëndë, i ofrohet shkollës kjo kurrikull, dhe ata do të kenë mundësi të mësojnë në konceptet bazë të artit. Pse duhet kjo? Dhe duhet në mënyrë taksative, jo fakultative, e them këtë. Sepse në ato mosha, ata nxënës, nëse marrin bazat e artit, nese pas nesër, jo vetëm që sigurisht do jenë më shumë të kultivuar estetikisht për të bukurën, për të mirën, për ku di unë të thash, por edhe flas tashmë nga roli i profesionit në cilin kam, nese pas nesër këta nxënës do të jenë edhe publiku i ardhshëm, i kultivuar që do ndjeki shfaqjet e teatrit, operas apo koncertet e do të rrisi pretendimin për produktin kulturor. Pa diskutim. Pa diskutim. Sepse formimi kulturor pa diskutim që duhet, që nga njerë bëhemi të mërzitshëm, se do të themi ca gjëra në fakt që nuk ka nevojë të themi, po duhet ta themi, jemi detyruar që njeriu më shumë se sa për ushqim kështu për të ushqyer fizikisht, më shumë ka nevojë për ushqim shpirtëror. Dhe nëse këto mosha e kanë këtë mundësi me këtë lëndë, kjo patjetër që duhet jetë taksative. E mira tjetër e kësaj historie ishte që lëndës Artet ju shtua dhe historia e artit. Për mua ka diçka që, si thua, nuk shkon në kuptimin e përpilimit të kurrikulës së kësaj lënde, sepse kur themi historia e artit, nga kurrikulat kërkohej që ne të përpilonim historinë e artit botëror, dhe shumë pak ka pasur hapësirë për të elaboru historinë e artit shqiptar, që besoj është më me interes edhe për nxënësit që do ta mësoj, po që gjithsesi mendoj që kjo do të ishte një gjë e cila do të rregullohej me kalimin e kohës. Pra, procesi ka qenë spontan në hartimin e teksteve? Çfarë ka karakterizuar? Nuk dua të nxitohem, por po të marrësh disa indicie, për shembull fakti që edhe nuk e di pse sot e kësaj dite nuk ka ndodhur kjo. Flasim që kjo histori ka filluar që në 2009. Fakti që ky libër për shembull nuk u shoqërua kurrë me një manual, me një libër të vogël për mësuesit se si duhet ta përçojnë. Fakti që mendohen kështu forma alternative për ta dhënë mësimin e këtij libri me forma digjitale apo ku diun, por ndërkohë nuk bëhet si thua përçapja e dur për të kualifikuar mësues të cilët duhet ta japin këtë lëndë. Kjo është pyetje më vete. Pra kjo të çon ndoshta në idenë që është bërë gjithë kjo iniciativë është pak ta bëjmë për ta bërë, jo sepse ka një vizion afatgjatë se ku do arrihet me edukimin e brezit me anë të kësaj lënde. Zana, përvoja juaj cila është? Ju jeni autore në disa tekste që tani kanë marrë formën e teksteve alternative? Po, to tekste shërbejnë që ai nxënës kur futet, navigon në këto tekste, kur janë tekste të mirë gjithmonë, sepse unë kam dyshime për disa koncepte në tekstet që janë në alternativë. Pra, kur navigon, ai fillon dhe zbulon vetveten. Dhe në qoftë se ne e heqim nga shkolla, do të thotë që ti t'i heqësh të drejtën atij të zbulojë një pjesë shumë të rëndësishme që ai nesër dej mund të merret me arte.
Pra, mund të jetë një profesionist në fushat e arteve. Unë nuk doja ta kufizonim. Jo, doja të dalë diku tjetër. Sepse dhënia e lëndës së arteve në shkolla nuk është thjesht për ata që duan të jenë nesër artistë. Jo, do dalë diku tjetër. Në qoftë se në Kanada, eksperiencat më të mira të se në këtë mënyrë ju japim të drejtë atyre që e kanë hequr që të thonë nuk na intereson, është për një përqindje shumë të vogël. Elsa, nuk e kam atje. Të interesuar? Jo, nuk do dalë atje. Do dalë në eksperiencën e një shteti të madh, i cili nuk mendon se në për gjimnaze po përgatit artist, por e ka të detyruar një kredit çdo nxënës në shkollat e mesme kanadeze të marrë një fushë të artit. E ka të detyruar një kredit ta ketë në fund fare në kreditet. Ju keni jetuar një kohë në Kanada. Po. Dhe ky është libri i artit, po vetëm i arteve pamore. Nëse do i marrim gjithë librat bashkë, duhet ishte kaq për dramën, për tjerë e tjerë. Është për gjimnazet? Ky është për gjimnazet. Shkollën e përgjithshme. Po, për 4 vitet bashkë. Që do të thotë që në vitin e parë e kanë të detyruar një kredit, ose në vitin e dytë një kredit, ndërsa këshilltarët e gjimnazeve, pra këshilltarët ose të studentëve, që shohin që një student do nesër të jetë një arkitekt, një skulptor, një piktor, një aktor, një dans lëvizës, është i detyruar të marri 2 vite, vitin e 3 dhe të 4. Është i detyruar të marri lëndën e artit. Ndryshe ai nuk mund të konkurojë në asnjë fakultet, në asnjë universitet, në qoftë se nuk i ka këto kredite brenda. Pra kur do të jetë artist. Kur nuk do të jetë artist e ka të detyruar një kredit vitin e parë ose të dytë. Kurse ne e përjashtojmë. Unë të desha të them pak më përpara. Pra navigimi i studentit, i nxënësit, gjimnazist, është i detyruar të lundrojë në artet. Qoftë në artet shqiptare, qoftë në artet e huaja. Nuk ka asnjë lloj problemi në këtë drejtim. Ky është pastaj një çështje kombëtare jona nëse ne vitin e 9 duam të vëmë artin shqiptar, ose duam të vëmë në vitin e 2 dhe të 3 të gjimnazit, me që ne jemi sot në kategorinë e zhvillimit të shkollës së Bolonjës, pra e kemi 9 dhe 3, atëherë është tjetër gjë, ti mund të zgjedhësh o artin botror o artin shqiptar. Se jemi në këtë situatë, tekstesh, që nuk janë të unifikuara, edhe autorët ndryshojnë, edhe përmbajtja nëse ndoshta nuk ndryshon, po që disa kapituj nuk janë të përfshirë, për shembull kjo nuk e ka të përfshirë estetikën. Mendoj që Ministria e Arsimit dhe Kulturës duhet i drejtohet njerëzve të cilët janë të profesionalizuar për këtë gjë. Qysh në fillimin kur bëhen kurikulat, duhet të merren disa eksperjenca dhe të vendoset nga studius, nga historian, nga Akademia e Shkencave, nga njerëz që janë doktorant ose që janë profesor. Ku do mbështetemi për të dhënë historinë e artit, në të 4 fushat që ka arti. Nuk mundet gjithkush të dalë dhe të bëj kurikula. Nuk mundet gjithkush. Pra këto libra përkthehen, siç është dhe libri këtu, përkthehen, shihen, në çfarë trajtash i bën një vend më i madh, marrim një vend që kemi afër Itali dhe marrim një vend. Madje edhe përkthimi është shumë për të dëshiruar, se ti e kupton shumë mirë. Po. Ti e kupton shumë mirë që është përkthim. Kur teksti është përkthim dhe është përkthim i keq. Është përkthim i keq dhe nuk është i përshtatur për moshën. Për moshën e caktuar ku do të shkoj, unë kam kap gjëra të tmerrshme, impresionizmi është në të gjithë këto libra kreti ndryshëm dhe nuk është, po themi, akti kryesor i, po themi, impresionizmit. Dhe jam me shkrimin që ka bërë Olceni, jam plotësisht dakord. Pra fillon që nga koka kjo punë. Kush merret me këtë gjë? Çfarë ndodh me procesin gjatë rrugës? Sepse Ministria e Arsimit lidh një kontratë me shtëpitë botuese, të cilat nxjerrin produktin final. Po, janë shtëpitë botuese pasaj që... Çfarë ndodh në këtë zinxhir, domethënë? Janë shtëpitë botuese që, po themi, angazhojnë artistë të ndryshëm ose historianë të ndryshëm që bëjnë tekstet. Por ky tekst përsëri duhet kaloj në një stad më lartë se sa ai që e ka bërë. Nuk mund ta marrim mësuesi ta lexoj tekstin, as Timin, as Tromirt, as Olcenin. Duhet dikush më shumë se sa ne të tre ta lexoj tekstin. Mësuesja apo redaktorët e shtëpive botuese? Se kam përshtypjen që mbyllet aty te redaktorët e shtëpive. Janë ata që duhet të vendosin për librat tan. Ata të thonë që zonjë ti mos u merr më me këtë punë se ti nuk vlen, nuk mundesh. Jo të vi mësuesi pastaj bën librin, jam e Romin, bën librin e vet, të përshtatur bashkë me autorin. Si ta jap këtë lëndë? Si ta japi lëndën, si ta zhvillon. Okej. Kjo, unë këtë ide kam për të thënë për këtë gjë. Në fakt, në Shqipëri ka munguar shkolla e historianëve të artit dhe të kritikëve që prej vitesh ekziston në vendet perëndimore. Dhe kjo bën ndasin thelbësore midis autorëve të librave dhe mësimdhënësve. Mësimdhënësi nuk është i detyruar
me do e mos në nivelin për kë ne po flasim, pra gjimnazet, shkollat e mesme, të jetë një autor librash. Por padyshim që sistemet politikat kulturore arsimore, padyshim që drejtojnë mësues të tillë në mungesë të profesionistëve për të marrë dhe për të shqyrtuar tekste të kësaj natyre. Por nëse ne vendosim mësues të cilët nuk kanë aspak përgatitjen akademike dhe shkencore për dhënë një lëndë të tillë, padyshim që kjo lëndë do të bëhet e papëlqyeshme, dhe ky është hapi i parë. Aktualisht tek Sami Frashëri Artet i jep të mësuesja e letërsisë. Por mësuesja e letërsisë nuk është e profilizuar për historinë e artit. Jo, ata mendojnë që konceptet bazë për estetikën i mbulon shkëlqyer. Historia e artit ka sociologji, ka antropologji, ka filozofi, ka estetik. Pra të gjitha këto një profesionist duhet të jetë i përgatitur paraprakisht për ta dhënë. Atëherë, pyetja e thjeshtë, kush i jep artet në shkolla? Të flasësh për edukimin e brezave nuk është një lloj si të mbjellësh lule apo të pjekësh bukë. Është pak e komplikuar në fakt çështja. Në përgjithësi flas. Ne kemi të trashëguar ndër vite, që mbas viteve 90 e këtej, mentalitetet të gabuara estetike për të bukurën, për të shëmtuarën, pra një gjë që ka qenë e bukur atëherë, nuk është e bukur sot, ose një gjë që ka qenë e shëmtuar atëherë, sot është më se e shëndetshme, kupton pra. Në përgjithësi flas. Është një brez i caktuar, i rritur me konceptet estetike të asaj kohe, ku përfshihen mësues, pedagog, specialistë Ministrisë së Arsimit, profesionistë të fushave të ndryshme, të cilat kanë të gabuar bazën estetike të gjërave. E dyta, pse ta jap këtë? Pse ta the këtë? Po t'jap një shembull. Koncepti që këtë lëndë mund ta japi mësuesja e letërsisë është një koncept i mbartur ndër vite, sepse mësuesja e letërsisë është marrë me aktivitetet kulturore të shkollës së mesme, ka ndihmuar një grup teatri, domethënë në një mis të vogël shkolla ku diun dhe tash. Dhe është krijuar ideja në Ministrinë të Arsimit që u kry kjo punë. Këtë lëndë ne e hedhim dhe në fakt është iniciativë shumë e mirë dhe ka shumë mundësi të ketë qelluar dikush atje në Ministrinë të Arsimit që ka studiuar jashtë, e ka hedhur si ide, e kanë marrë këta të tjerë. Pra është rastishme po. E kanë marrë pa diskutim, e kanë marrë këta të tjerë që s'din bëjnë asgjë dhe kanë thënë sa bukur, le ta bëjmë. Le ta bëjmë, po si ta bëjmë? Ku është perspektiva e kësaj gjësh? Nuk e di kurkush. Dhe është menduar kollajgje që këtë lëndë ta bëjmë, të vrasim veten në shtëpitë botuese si do ta zgjidhim me autorët që do marrin, ne ta hedhim në shkolla dhe ta japim mësuesit të letërsisë dhe marrin filmi. Nuk funksionon kështu. Dhe me të drejtë ne hidhemi sot dhe themi, mbasi është bërë dëmi, që jo, s'është kështu, sepse kjo punë ka qenë në 2009. Tash një gjë. E dyta. Një shtesë, bëj vetëm një shtesë të vogël. Prej këtij viti, Universiteti i Arteve do t'ju njoh atyre që diplomohen në ato fakultet, edhe profesionin e mësuesit. Pra, ai që del piktor, do t'i njihet... Ka qenë kjo, Elsa, e hoqën vetë. Universiteti se donte vetëm artist. Ka qenë, unë kam dhënë... Megjithatë këtë vit do të filloj dhe do të funksionojë. Dhe psikologjin provime, kam dhënë provime një vit sociologji, një vit psikologji. Që është një burim i mirë për të furnizuar shkollat... Se nuk bëhet. Ka drejtë, se duhet jetë akoma mësuesi letërsisë. Ka kaq shumë i jashtë që kanë mbaruar artist, edhe mund ta japin këtë lëndë në një mënyrë krejt ekselente në përshkolla. Edhe sikur mos ja njohin. 1 milion gjëra të mira. E dyta nëse më lejon, pra për konceptet, sepse ka të bëjë shumë kjo pjesë. Hidhet në kurrikul që do bëhet kjo lëndë me këto 4 kapitull, unë flas për teatrin, ku do për shembull në teatr duhen konceptet bazë thuhet aty. Po konceptet bazë ka disa shkolla në botë. Kanadaja ka ndryshe, Amerika ka ndryshe, Europa ka ndryshe. Për shembull, unë që jam marrë me kapitullin e teatrit bashkë me Alfred Rebiskën, me 102 bashkëautor, jemi bazuar mbi disa koncepte të themi amerikane, në kuptimin që amerikanët për shembull që në çerdhe, që në kopësht e kanë lëndën e teatrit, në kuptimin që teatrin e mësojnë nëpërmjet lojrave. Dhe kështu në vazhdim shkolla themi 8 vjeçare, ata e kanë ndryshe, kanë shkollës mesme, i thonë high school, e ku diun të tash, por nuk ka rëndësi kjo. Ideja është që konceptet bazë të teatrit i marrin nëpërmjet lojrave. Tash ky koncept nuk është se na e shkruajti Ministria e Arsimit në kurrikul dhe tha, unë dua një lëndë ku të hidhen konceptet bazë të teatrit. Dhe ne si profesionistë dhe mbi të gjitha si njerëz që na dhëm kjo punë, sepse nëse pastaj me këtë libër do mësoj dhe fëmia im,
ullëm dhe menduam që ndoshta gjëja më e mirë është që ne, si thush, ta shfrym pak, që mos të trëmbet nxënësi kur e merr thotë po teatr, mos trëmbet mësuesi kur ta japi. Megjithatë nxënësit janë të vetëdijshëm tani që tekstet për Artet janë reduktuar në një libër me figura. Ky është komenti që mora nga nxënësit e Sami Frashërit. Nuk e di sepse këto janë dhe libra alternativ dhe janë katër të tilla në treg dhe unë nuk e di se nga kjo gjeneze 2009-s që shpjegoi Romiri, në çfarë faze jemi tani, sepse aktualisht ke një tekst në dorë. Kam tekstin e klasës 9 që për mua, unë e shoh gabim që klasa e 9 është ende me klasën e 5, ideali i rritur. Është gabim që strukturë. Kur je i mbyllësh në klasën e 8 dhe shkon në klasën e 9 në gjimnaz, nuk mund të rri një adoleshent me klasën e 5, prandaj ndodhin gjitha. Jam kundra këtij sistemi me 5, me 9 dhe 3 në gjimnaz. Prandaj e flas dhe këtë dhe prandaj ka ardhur gjithë kjo zallamahi e tillë. Është bërë mujë dhe në shkollat larta. Karta Bolonjës është një gjë e pa aplikueshme, e cila janë po gjëra cilat janë e eksperienca përvoja që do t'i kalojmë edhe po i kalojmë. Unë jam në tekstin e klasës së 9, fatmirësisht të vit ka fituar, por nuk jam kam këtë ide që her pas here janë hedhë tekstet për t'u ripunuar, pa lënë një stazh, po themi të një teksti prej 5 vitesh siç e ka gjithë bota. Bëhen 5 vjet hidhet një gjë e re, sepse vinë dhe gjëra të reja në art. Kjo është arsyeja pse ndryshojnë. Ndërsa në konceptet bazë nuk mund të ndryshojë asgjë, nëse ti ke hedhë gabim, siç e thash pak më përpara, duhet të jetë një stad më lart se sa ai që e bën tekstin, për të korrigjuar gjithë to gabimet ideore. Por për tekstin tim, jo se jam unë mendoj që është gjys për gjys, 50 me 50. 50 zën teksti dhe 50 zë, po themi, imazhi. Dhe nuk jam as pak dakord, nëse librat kanë deformuar vit pas viti dhe t'i lëm vend vetëm figurës dhe mos thuhet asgjë në tekst, atëherë është gabim i shtëpive botuese, por edhe i Ministrisë së Arsimit, që kontrollon. Apo jo. Pas e guxoj informacion që ka dhe me fond të vogël. E kam kërkuar që të jetë e tillë dhe shtëpia botuese e ka bërë jo vetëm për mua, sepse aty është edhe për 3 artet e tjera. Dhe diskutimi kryesor është që kjo lëndë të mos hiqet nga gjimnazi dhe të kontrollohen tekstet tona, imi i pari. Dhe të investohet, këto janë dy kryesore, në strukturat ndihmëse që kjo lëndë të përthithet sa më mirë. Shkollajt thuash nuk e kuptojmë se bëjmë dot. Cilat janë këto strukturat ndihmëse? Klubet e artit, siç i ka për shembull Sami Frashëri, që janë shumë të rëndësishme dhe ka 4 klube arti. Dhe ti sheh atje që nxënësit shkojnë me dëshirë dhe kanë dëshirë që këto libra t'i kenë. Por, kur përballen me mësuesin që nuk është profesionist, nuk është aktori, po themi, ose nuk është esteti i skenës, nuk është esteti i arteve pamore, ose i dansit, ose i kinemas, atëherë nxënësit stepen sepse nuk marrin ide plus, ose nuk kanë ku ti ballafaqojnë idetë e tyre. Nxënësit janë shumë të zgjuar, janë shumë të dashur me artet. Duhet të ditur një fakt që e vura re ndërsa shkova të intervistuar tek Sami Frashëri, më fal Olsen, që po të ndërpres, po më bëri vërtet përshtypje. Afër murit të shkollës ishte realizuar një version në pikturë, nuk di ta them saktë teknikën tani, po, murale, e Tintorettos, jo, përkundrazi, e Tintorettos. Zbritja e Krishtit nga kryqi, por në vend të Krishtit ishte vendosur një punëtor i aksidentuar në vendin e punës. Jam mahnitur nga ideja, nga koncepti, që merr shkas pikërisht nga këto njohje, nga historia e artit, nga rilindja e artit italian, dhe e praktikuar kaq mirë në situatën sociale, ekonomike, e kishin bërë nxënësit. Kjo është përshtypja ime, nuk e di, por që ishte afër shkollës kjo gjë. Ndoshta se kanë bërë nxënësit. Gjithatë nxënësit e Sami Punimi ishte amator, nuk ishte i përkryer, por ideja ishte geniale. Çrëndsi ka. Ndjeshmëria që ata kanë ndaj situatës në Shqipëri, gjendjes së punëtorëve në veçantë të përkthyer në vepra arti. Në fakt ka lindur një tjetër problematik në këto 28 vite, që është kjo. Prindrit e mi, prindrit tanë, vëllezërit tanë, motrat, janë thuajse krejtësisht ignorant në dijet dhe në njohjen e arteve. Ta lëmë janë artin botror dhe artin italian, artin evropian. Të njohim së pari artistët tanë. Dhe kjo, ju lutem, sepse dua ta përfundoj, është e gjitha një zinxhir i madh. Kjo ka sjellë që në këto 28 vite në vendodhjet arkeologjike, për mua ka shumë rëndësi dhe kjo. Madje është një tjetër betejë e madhe. Në një vendodhje arkeologjike nuk ka ciceron, sepse s'ka përgatitje pikërisht për mungesën e shkollës së historisë artit, apo të kritikës. Pra ne kemi prodhuar artist, por jo
teoricien. Është një gjë tjetër teoricien. Nuk mund të bëjë një piktor, një aktor teoricien, aspak. Mund të ketë njohuri mbi historinë e artit, por është teoricien ai që bën të shkruan. Dhe për më tepër, është kjo që në mosdijen dhe në mospasjen e ndjeshmërisë ndaj këtyre vlerave kulturore, trashëgimisë kulturore, padyshim që sot ne shohim qytete të tëra, të cilët kanë ngritur përbindësha betoni. Pra, kjo është një pasojë shkak e të gjithë kësaj historie të madhe për mos studimin e kësaj lënde, që në pamje të parë duket një lëndë pa vlerë, e pa nevojshme, në fakt është thelbësore për edukimin e një qytetari të ardhshëm. Së fundmi dhe ndër vite kam dëgjuar për realizmin socialist. Ne mund të jemi dhe kundër atij sistemi, por ne nuk duhet të jemi kurse si asgjësues ndaj asaj periudhe, e cila dashje pa dashje, me dëshirë dhe pa dëshirë, solli një cilësi, preku një nivel artistik, qoftë në artet pamore, qoftë në artin skenik, qoftë në ato të baletit, qoftë në ato të muzikës. Mos harrojmë që në 45-ën e tutje nisën themi profesionistët e parë. Deri në ato vite ne kishim gjysëm amator, gjysëm diletant, artistë të cilët ishin autodidakt. Por si ne sot mund të azjesojmë një periudhë kaq të rëndësishme, si dhe vetëm për të kundërshtuar një sistem? Jo, ka plot mundësi dhe hapësira për të kundërshtuar një sistem. Gjithmonë në mënyrë themi intelektuale dhe duke edukuar brezat e ri se çka ka ndodhur, çfarë është zhvilluar dhe çfarë arti është prodhuar nga 45-a deri në 90-ën. Dakor. Kështu që ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish me të ftuarit tanë. Romiri përmendi diku që duhet të ekzistojnë forma të tjera alternative që atë që nxënësi e prek teorikisht në tekste ta prek praktikisht me disa forma të tjera, domethënë. Sigurisht. Teatrin, kineman, artin bashkëkohor. Unë flas për kapitullin e teatrit, sepse sigurisht për atë përgjigjem nga që me përgatitjen e atij kapitulli e marr. Sidomos tek të themi libri i historisë së artit, sepse libri Artet ka koncepte të bazë dhe sipas, siç u shpjegova më parë, sipas konceptit tim dhe të profesor Alfred Rebickës, që ne ndërtuam atë kapitull, ajo lëndë, pra lënda Artet, zhvillohet në ambiente, si thua, mundësisht palestër, me ushtrime, me gjëra të tash. Për sa i përket historisë së artit, edhe aty patëm një përplasje të vogël, sepse domethënë nuk arrita kuptoj se i bëjnë sa përsye faqe, se nuk ka mundësi. Gjitha kurrikulat, iderat, më the tash. Historia e artit të teatrit, historia e teatrit nuk është historia e dramaturgëve. Pra nuk është biografia vetëm e Brechtit, e Sartrit, e kudjun. Historia e teatrit është historia e bërjes së teatrit ndër vite në shtete të ndryshme, në epoka të ndryshme, në rrethana të ndryshme historike. Gjëra të cilat nuk kërkoheshin fare, domethënë sepse që në kurrikul ta parapërcaktojnë. Do të flasësh për këtu do bësh një kapitull për Brechtin, këtu do bësh një për këtë, një për historia e dramaturgjisë nuk është historia e teatrit. Historia e teatrit është tjetër gjë. Përtej kësaj, ajo që nuk arritëm ta bëjmë kurrë ishte historia e teatrit shqiptar. Pra do të ishte shumë bukur që në kohën kur është bërë teatri partizan, ne të sqarojmë se çfarë ka ndodhur në botë në të njëjtën kohë. Pra që jo nxënësi, por edhe ne që jemi kaq, jemi kurioz të dimë ç'ka ndodhur kur këtu bëhej teatr partizan në vitet 1940 e kusur, çfarë ndodhte në Spanjë, në Francë, në Itali për teatrin. Pra ku ishim ne me teatrin? Kur u krijua teatri popullor në shfaqja e parë Topazi 30 maj 1945, në 45-ën çfarë bëhej në Itali, në Spanjë, në Francë? Të bënim pra si thua një lloj paralele. Jo, nuk na duhet. Do bësh historinë... Sepse tani të gjithë synojnë kështu, në një slogane, qasje globale, thonë. Qasje globale ndaj kulturave. Një sekondë, që se ne kemi njolla të zeza në përgjithësi në historinë e Shqipërisë, jo më në historinë e artit. Ne vetë na pyesësh, unë që jam kaq sot sa jam, unë e di historinë e Shqipërisë, Skënderbeu, Ismail Qemali, Enver Hoxha. Më kupton, unë di vetëm 3 etapa. Se çka ka ndodhur në mes, unë e kam njollë të zezë. E kemi në përgjithësi, si shoqëri, si popull. Jo më pastaj historia e artit, apo historia e teatrit. Historia e teatrit nuk fillon në 30 maj 1945. Ne nuk kemi 80 vjet teatr.
me krijimin e teatrit popullor. Ne kemi 131 vjet teatr, sepse teatri është bërë dhe ka bërë kisha franceskane në Shkodër, trupa pafund teatrore në Korçë, këto nuk i dim ne që jemi profesionist, e jo më shkollat e mesme. Dhe kur unë hidhem dhe i propozoj, sigurisht shtëpisë botuese dhe shtëpia botuese nëpërmjet meja propozoj ministrisë, që a mund të ishte janë të pa konfirmuara, nuk di ma zërë, nuk ju kemi kërkuar këtë, kemi kërkuar tjetër gjë, pra, është më e thellë çështja, nuk është çështja Atëherë, raporti, histori, arti botror, histori, arti shqiptar, si qëndron në këtë tekste? Po, sepse, kërkoj ndjesë, sepse Zoti Zalla përmendi shumë bukur diçka dhe ka një hendek shumë të madh në studimin e kësaj lënde. Jo vetëm tek gjimnazet, e cila është një lëndë përgjithësuese, por shpeshherë edhe shkollat themi të arteve si liceu, por dhe Universiteti i Arteve, kanë mangësi të ndjeshme dhe lakuna të ndjeshme në studimin e historisë së artit. Sepse janë të prekura kaq sipërfaqësore, sa që vërtet habitesh që vërtet kemi 80 vite teatr apo balet, nuk fillon dhe piktura pas 45-ës, sepse kemi kolidromenon, zonja Verorica di dhe më mirë. Me sa diun janë pothuajse të papërfshira fusha si kinematografia dhe fotografia? Të të shpjegoj diçka, Elsa. Ky libër pati jetë vetëm një vit. Mund ta shikosh. Është historia e artit shqiptar i klasës së 10. Jo vetëm i arteve pamore, po i të 4 arteve, po themi. Vetëm një vit dhe nuk u hodh më. Aty është historia e artit shqiptar. Por ardhja në për ministri të njerëzve që zëvendësojnë njëri tjetrin për 4 vite, me mendësira të ndryshme, sjell që ta heqin. Një vit është bërë. Përse është hequr, unë kërkoj kohë thjesht, po e them si pikpyetje. Pse hiqet historia e artit shqiptar në vitin e 10 të gjimnazeve? Përse mos të shtrihet kjo lëndë në 8 vite? Arti, po e themi arti në fillim, sepse bëhen studiot e artit, si që janë të prekim materialet. Këtë nuk e di. Pra, në këto 8 vite... Ne po përgatisim fëmijë, po përgatisim të rinj si të kenë një karrierë të suksesshme. Po investohen në përshkolla që ata të njohin në maksimum teknologjinë. Po këtë pra Elsa. Struktura dhe infrastruktura. Kur kam qenë fëmijë, ne në shkollën tonë të vjeçare kishim laborator të biologjisë, laborator të kimisë, laborator të ato kavanozet e famshëm me bretkosa, me formalinë ku diun. Sot janë zhdukur të tëra, nuk ka as domethënë vetëm ku diun në laborator informatike, aty ku është kompjuteri, domethënë sot zhduk muzeu zotri u prish, muzeu i botanikës së shkencës. Edhe një vërejtje e vogël. Më thanë në Sami Frash, mësuesit që ne këtë gjë, këtë operacion nuk e bëjmë pa miratimin e prindërve. Elsa, jo, është diçka e vërtet kjo, sepse nxënësi kur zgjedh lëndët, natyrisht bisedon me prindët. Dhe prindët kanë një posedim goxhat madh në Shqipëri. Ndaj fëmijëve, nuk është si në botë që fëmija i thot prindit që mama o babi unë zgjodha këto lëndë, dhe jati thot je i kënaqur me këto që ke zgjedhur, ai thot po, atëre vazhdo. Kurse këtu është e kundërta. Fëmija shkon dhe thot, mami, çfarë lëndësh të zgjedhur, kam këto. Spanjishten apo dhe mami thot, zgjidhe këtë dhe jep dhe mend. Zgjidh spanjishten se është shumë në mod tani, dhe ti mund të zësh vend te kjo ambasadë. E kupton? Dhe kjo është roli edhe japonisht kam unë disa nxënës. Edhe japonisht. Pse ka ndodhur kjo pra? Pikërisht për këtë motiv, sepse historia e artit është lënë në periferinë e gjithçkaje. Dhe një prind dhe një nxënës nuk ka as pak interes ta zgjedhë si lëndë, sepse nuk i peshon fare në kurrikulën e tij, themi të gjithë formimit. As i prindit. As prindit, sepse prindit thotë, "Okej, ti po zgjedh historinë e artit, po ku do të shkoj kjo?" Ti nuk mund të shkosh për mjekësi. Ti nuk mund të shkosh në një degë të caktuar, ti nuk mund të shkosh për drejtësi. Ti sfiton dot para. Pra të gjitha këto bëjnë sa kjo është e para. I kam dëgjuar vetë prindët. Sepse unë kam ca fëmijë të gjimnazeve që duan të aplikojnë për arkitekturë ose për arte dhe nuk kanë marrë asgjë, sepse sot është e lirë, nuk mund të mbarosh një shkollë të mesme artistike për të vajtë në një universitet arti. Mund të jesh fare jashtë këtyre shkollave, por ti je i përgatitur që në shkollën e mesme për t'i marrë këto lëndë dhe pastaj i zhvillon. Nuk të bën shkolla dhe Universiteti i Artit artist. Ajo do të japi orientime të përgjithshme. Është diçka tjetër brenda që ti do bëhesh artist, është tjetër gjë. Pra unë kam nxënës të cilët vinë dhe nuk dinë asgjë mbi vizatimin, nuk dinë asgjë mbi strukturën matematikore dhe gjeometrike të lëndës së arkitekturës. Dhe kjo vjen sepse ata nuk kanë marrë asnjë njohuri në këto shkolla. Dhe ti ja heq të drejtën
5 nxënësve në fund të fundit për të qenë nesër arkitekt e ardhshëm. Nuk ke të drejtë fare, ose 5 aktor, ose dhe 1 aktor. Nuk e besoj këtë punën e ndikimit të prindërve. Unë besoj që prindrit sot që flasim, unë jam prindër vetë, janë shumë të interesuar që t'i çojnë fëmijët e tyre për 1 milion arsye në kurse nga më të ndryshme, për pikturë, për teatr, për balet, jo vetëm sepse për hir të faktit që shkolla nuk i përmbush këto, por edhe për faktin tjetër që nuk e se i çojnë sepse duam t'i bëjmë piktor, artist, skulptor apo futbollist. Po sepse duke u marrë me to, fëmia, si thua, kalon një kohë në mënyrë më të përpunoni imagjinatën, ndjeshmërinë, socializohet me të tjerët, mëson të flas, mëson të hec, mëson të bashkëbisedoj me njeriu që ka përballë. Pra, nuk janë edhe aq kot këto lloj gjërash. Po gjithsesi Mendoni me prindin, më falë, Elsa, shkolla duhet ta ketë librin. Duhet ta ketë librin, duhet ketë profesionistin që quhet mësues, dhe madje mësuesi duhet t'u japi dhe po themi një literaturë plus. Se prek nxënësi ose nuk e prek është tjetër gjë, ama ti i detyruar t'ja japësh këtë dhe ta mësosh, qysh në bangat e shkollës mesme që ai përgatitet për në universitet. Nuk mundet vetëm me një libër, ka literaturë plus. Dhe tjetra janë programet e edukimit që duhet ketë çdo institucion kulturor. Atëherë, një sekond, Zana, se këtu do dilja. Sa janë shkollat në partneritet me profesionistët apo me institucionet e artit? Galerit, opera, teatr, muzet? Zero. Nuk janë fare. Zero. Disa po, disa mësues të apasionuar, por individualisht. Individualisht, jo po jo nga shkolla, institucionale. jo nga shkolla. Jo. Ose ka njerëz ose persona të cilët bëjmë projekte pranë Ministrisë së Kulturës dhe implementojnë këtë projekt në shkollat ku ata dëshirojnë. Që dhe kjo është shumë e kontrolluar dhe e diskutuar. Po është shumë pak. Si ka mundësi që të hiqet një histori arti, të reduktohet në shumë pak lëndë, madje janë disa lëndë të cilat janë të tepruara në vështrimin tim. Që më duhen 3 orë fiskulturë në javë. Marr një shembull, nuk dua absolutisht të hyj në hak një lëndë tjetër, por kur ti azison një lëndë tërësisht, atëherë më lindë drejta të them përse. Lëndë formimi. Me ato produkte ushqimore aq dyshimta duhet patjetër dhe fiskultura, mos e hiq. Jo, duhet fiskultura, por Elsa, është me të njëjtën kategori mendimi duhet shkojmë drejt fiskulturës. Me të njëjtën. Nëse ti do ta respektosh dhe artin me 3 orë, artin e dramës, të gjitha, respekto dhe fiskulturën me 3 orë, por nuk e të drejtë. Kur lexojnë këtë libër, ata fillojnë dhe pyesin. Pse arti jonë është kështu? Dhe pse arti botror është zhvilluar, dhe që atëre ti fillon, që në moment, fillon dhe bën një diskutim me ato nxënës të mrekullueshëm. Këto nxënës, ky brez do të kthehet në një konsumator të artshëm. Pra, teatrot nuk do të vuajnë mbi jetesën, shiko, mos harrojmë, mos të mbetemi në kryeqytetin, në Tiranë. Është vërtet. Kemi të gjithë Shqipërinë, po kemi Shkodrën, po kemi Vlorën, po kemi Elbasanin, po kemi Cërrikun, po kemi Rogozhinën, po kemi Durrësin, po kemi shumë qytete, të cilat mbeten në gati nuk ekziston një trup teatrore, por mos të thënë dhe një galeri e qytetit. Pra janë të vakta, gati inekzistente aktivitetet kulturore. Nuk e di sa të informuar jeni për këtë situatë në shkollat e rrethave e qyteteve të tjera? Në shkollat e rrethave, unë kam rastisur, dhe sa po doja ta cikja këtë pjesë, dhe më shkriju për shtype, qofsha unë gabum, që ka shumë interes për, nuk e di, ndoshta Tirana lëviz pak sepse këtu gjërat Eci me një ritëm tjetër. Me një ritëm të shfrenuar, të thoja, tjetër për tjetër. Unë kam rastisur, sepse më ka dash puna që të shkoj t'jap shfaqje edhe në për qytete të tjera. Kam rastisur në Elbasan, kam rastisur në Pogradec, me mësuse, cilat kanë ardhur kanë parë shfaqje dhe mas shfaqjes, mas e kemi folë për shfaqjen, kemi cikur edhe punën e librit, të cilat ato e japin, jo japin nxënësve dhe unë i kam pyetur, kam qenë kurios, që a keni vështirësi, domethënë çfarë ndodh dhe ku diun. Sigurisht, i kemi ka përcyer në ato fillime më kanë thënë, por tashti, jo vetëm nxënësve, por edhe ne na pëlqen, sepse ka gjëra të cilat është mirë që njeriu t'i di në jetë. Pra po thoja, kam një përshtypje që në për qytete kjo lëndë është e mirë pranuar. Këtu në Tiranë nuk e di se çfarë ndodh. Është e mirë pranuar sepse njerëzit kanë etje për dije ndaj artit dhe për të njohur vetveten fundja. Ne njohim vetveten. Përse shkojmë në Athinë? Përse shkojmë në Rom? Përse shkojmë në Paris? Pikërisht pra, për të njohur dhe për të parë artin, kulturën, për ta prekur atë dhe për të edukuar fundit dhe fëmijët tanë. Në pamundësinë për të edukuar këtu, sepse të pakta dhe të rralla janë monumentet apo galeritë
atëherë mundohemi që ti edukojmë nëpërmjet këtyre udhëtimeve tona, jo me synimin kryesor për të shkuar për artin, por gjithsesi kur ti shkel, padyshim që prek dhe artin. Romir, po marr shembullin tani në fund të bashkëpunimit të shkollave të Tiranës me teatrin kombëtar. Mund të jetë kjo një formë? Sigurisht, gjitha format janë të mirë pranuara, si thua, dhe janë gjëra shumë të mira që bëhen. Më tingëllon pak sporadike. Dhe jo e bazuar. Jo e menduar, jo e pjekur. Që të mos bëhemi ziun deri në fund dhe mos t'i vej një definicion tjetër sepse ndodh, sepse... Po, mirë t'i themi se sa t'i mbysim në barkë mendimet. Duhet të them, në përgjithësi, unë e kam bindje këtë, gjërat bëhen për fasad, nuk bëhen me mendimin e mirë për ta çuar diku, në mënyrë afatgjat gjën. Pra unë investoj tani, që t'ja marrë rezultatin mbas X kohë. Kupton, më rezulton që nuk bëhen kështu. Bëhen sepse duhet bërë. Nga janari në prill. Duhet bërë. Ndërkohë që se çfarë rezultati morëm nuk e di kurkush. Megjithatë, edhe duke u bërë ashtu me brek në përkëmb, e rëndësishme është që bëhet, nuk ka rëndësi. Unë do doja që t'ishte me bazë, pra të kishte dëshirën e mirë për të kualifikuar mësues të cilët a japin të lëndë, pastaj të kishte ambient të shtesë, siç ka palestra për të bërë fiskulturën, të ketë edhe një studio me një moket të vogël, me 2-3 pupa ku të bëhet edhe kjo lëndë, apo të ketë edhe akses të ketë dhe fonde shkolla, Ministria e Arsimit ju jap shkollave fonde për të vajtur dhe për të vizituar sajtet arkeologjike, amfiteatrin e Apollonis, teatrin e Lasht të Duraut, të Durrësit, të Butrintit, Bylisi, apo ku diun deri në Gjirokasit. Nëse ky aktivitet që përmendet ti do të ishte në vazhdën e këtij lloj mentaliteti, unë do të thosha po, është një mrekulli. Por në momentin që unë e shoh si një gjë të bërë në mënyrë sporadike, okej, është mirë, po do të ishte më mirë nëse do bëj kështu si them unë. Jo kështu si them unë, po kështu si duhet. Nuk len asnjë gjurmë dhe nuk ka asnjë lloj substance. Ju e dini që shkojnë nxënësit në ekskursione, apo jo? Shkojnë. Edhe unë pyeta, siç keni pyetur edhe. Do shkoni, keni një program? Jo. Po për çfarë po shkoni? Po kështu thanë, do shkojmë, thanë në Shkodër. Nuk u kanë thënë që është një muze atje që quhet Marubi? Jo, nuk na kanë thënë. Unë i them ti nxënësit tim, i them ti, shikon, baje mend e ke mu në qendër, mu në atë rrugën e bukur. Shko shife se do ngelesh i kënaqur. Do me thënë, shkon në Shkodër dhe nuk ju bën një plan, e i lëviz gjithë me autobuza, dhe nuk ju bën një plan, ose është teatri, është shumë i bukur, ndërtesa e teatrit është fantastike. Nga më të bukrat që kemi në, domethënë që i ka ngel Shqipërisë. Do doja të citoja Alessandro Baricon, një njeri i kulturës shumë i rëndësishëm në Itali, i cili e ka ngritur mjaft zërin për punën që duhet të bëj politika në drejtim të shkollave. Dhe thot, mos jepni pare për festivale letërsia, apo për festivale teatri, por që në televizione të ketë emisione të mira për librin dhe për kulturën. Jam para të hedhura për tregun, por tregu nuk mund të krijojë publik të vetëdijshëm dhe të kulturuar modern. Publiku është i tëri atje ku nuk ka diskriminim të asnjë lloji, në shkollë dhe më pas përpara televizionit. Është i nevojshëm alfabetizimi. Duhet një alfabetizim i dytë, me qëllim që të gjithë të mësojnë të lexojnë dhe të shkruajnë modernën. Kohën e tyre. Kjo është një mesazh të shkruhet koha e tyre. Po ata nëse nuk e kanë këto lëndë, nuk do të arrin dot kurrë ta shkruajnë kohën e tyre moderne. Ta shkruajnë ata kohën e tyre. Do japin mundësinë që ta shkruajnë kohën e tyre. Pra rivendosja e kësaj lënde nuk është një tek e një grupi të caktuar, të një komuniteti artistësh, por është një kërkesë e domosdoshme për edukimin e brezave, pavarësisht se ato janë në shkollat artistike apo jo, por duhet me çdo kusht dhe jo me zgjedhje, por e vendosur e detyrueshme, sepse funde janë politikat ata që drejtojnë të ardhmen dhe nuk janë nxënësit që drejtojnë dhe shprehin dëshirën që këtë lëndë e dua apo këtë lëndë nuk e dua. Në të kundërt do të ishim në një kakofoni zërash, zgjedhjesh dhe për këtë fundi është qeveria për të vendosur pikat mbi. Unë ju falenderoj shumë që ishi sot këtu. Faleminderit juve. Shpresoj vërtet që të kemi ngritur dhe të kemi trajtuar një problem real. Ju urojmë gjithëve natën e mirë.